Një javë më parë, drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Sonila Qato inspektoi bashkë me prefektin e qarkut Shkodër Valdrin Pietri punimet në bypassin e Shkodrës. Pas këtij inspektimi, prefekti Pietri shprehet se loti i parë është drejt përfundimit, ndërsa në lotin 2 ka patur një bllokim për shkak të disa diskutimeve të ambientalistëve dhe jo vetëm, por edhe atje pritet që të merren masat e duhura në mënyrë që të rifilloj puna. Me ftesën time, drejtoresha Qato ishte prezent në bypassin, në loti 1 që është në përfundim sipër dhe loti 2. Loti 2 ka qenë pezulluar për shkak të disa diskutimeve edhe me ambientalistët, edhe me shoqërinë civile, kurse loti 1 është në përfundim sipër. Neve jemi duke bërë një plan masash që problematikat e hasur në loti 1, institucioni prefektit të bëjë ndërhyrjen e vet, siç e do dhe ligji i organik, në mënyrë që të rregullojë punën mes institucioneve që loti 1 të përfundojë. Dhe tashmë ulltarët që duan të shkojnë nga Tirana në Mal të Zi, të mos kalojnë në mes të Shkodrës, për të përdorin rrugën tangjenciale në mënyrë që të bjerë trafiku edhe në qytetin e Shkodrës. Sa për këtë rrugën së Velipojës, jemi në përmbyllje të një problemi të trashëguar, që është shpronësimi i një segmenti të vogël rruge. Jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me Tiranën zyrtare në mënyrë që këtë problem ta zgjidhim dhe më njëherë të fillojë dhe përfundimi i rrugës së Velipojës. Një pengesë ende jo shumë e qartë është edhe për punimet e ndërprera në qendër të Shirokës, por edhe aty u shpreh prefekti i qarkut Shkodër Valdrin Pietri, pritet që të gjendet një zgjidhje pas një diskutimi që është mes bashkisë Shkodër dhe qeverisë. Ishim me ministrin Klosi edhe në zonën e Shirokës, sa për këtë projekt do të zbatohet projekti. Janë disa probleme të vogla teknike të cilat janë në shërim sipër qoftë nga bashkia Shkodër, qoftë edhe nga institucionet në Tiranë që është fondi shqiptar i zhvillimit. Absolutisht po, fondet janë fondet. Pavarësisht se jemi në muajt e pranverës, prefekti Pietri u shpreh se ka një plan masash dhe një kujdes sa i përket përmbytjeve për të cilat Shkodra është gjithnjë e rrezikuar, si shkak i harresës edhe të argjinaturave apo investimeve të tjera që nevojiten. Emergjenca civile është gjithmonë në fokusin e institucionit të prefektit. Sigurisht që plani masa vazhdon të jetë akoma në fuqi, plani hartuar vjet vazhdon të jetë akoma në fuqi. Fatmirësisht nuk kemi qenë të ekspozuar në rreshje të tepërta dhe në përmbytje në qytetin e Shkodrës, por plani masave është gjithmonë në gatishmëri për sa i përket edhe përmbytjeve.